Generali serb Milan Mojsilovic tha mbrëmë në një paraqitje në RTS se për sulmin terrorist në Banjska ai nuk ka qenë informuar se diçka e tillë do të ndoste. Sipas tij, askush brenda ushtrisë nuk ishte informuar ose dinte se sulmi terrorist do të ndoste në veri të Kosovës. Mirpo, sipas tij, në mëngjesin 24 shtatorit filluan të vinin informacione për ngjarje të lënduarit, u vendosën kontakti me komandën e KFOR-it, u thirr një takim, u morën pjesë ministri i mbrojtjes dhe drejtori të agjencive. Kemi rënë në kontakt me komandantin e përgjithshëm në bazë të propozimit për përdorimin dhe angazhimin e forcave të armatosura të Serbis, a i ka pranuar dhe ka marrë vendim. Si shefi shtabit të përgjithshëm është dhënë detyra të kontrollojë plotësisht zonën e sigurisë toksore dhe të sigurojë linjat administrative me kapacitet të plot duke vendosur në mënyrë parandaluese një pjesë të forcave të armatosura të Serbisë. Ky është urdhri që ushtria serbe ka marrë 24 shtator, tha Mojsilovic.